אז מהר נושא הום גזימין הקשלימי ותהי דוטובוס שירה שום דבוקולה נשאי בום בש משוקות אתו נאס בש כמותת שם כודו בזימין הקשלימי Prima e kryshlinjeve është dashuria, miqësia dhe me gjerësia dhe gjendit bendazim të çdo fëmije. Kërkon një dëshiri në listë kryshlinjes, nuk ka ender të pamundur në ditë magjike si këto. Dashur baba gjysh, Duratat më të mira, në të një letre shkutër. Jam e lumtur që këtë vit kam patur duratat më të shkrejta. Dashurin e familjes, shëndetin e mirë, të të plot, shok e shoqe. Faleminderit në nga Loreta, për durimin, humorin dhe atin që më jep çdo ditë. Dashur Ailis, këto që fa kemi krijuar vit pas viti e quaj me bindje, miqësi të shenjtë. Një lidhje plot dashuri, besim e respekt, ti më lexon mendjen, shumë kujtime, të qeshura shaka, bajnë bullën e të dyjave. Duratat e vërteta, asë nuk mund të mbështilen e asë nuk mund të kute në puti. Një nga duratat më të bukura që më t'ja përshë të kryshlindje, është një përshafit. So this is Christmas. I hope you have fun. The year
qeshesh me qeshe, me qeshe shpërthyese. Me qeshe që buroj nga arritjet, me qeshe që buroj nga lumturia. Ti mund ta çosh kudo gëzimin e krishtlindjeve.